Tre ditë më parë në këtë restorant në fshatin Piskupato po Gradecit, humbi jetën 24-vjeçari Erald Shkira, ndërsa po shemte çatin e katit të tretë të vlerësuar si paleje nga Inur. Edhe sot si shihet, me heqjen e inerteve po merren këto tre gra, duke rrezikuar edhe ato jetën, po shtrënojave që ende vijojnë të bien nga shembja e bërë ditët e fundit. A erdhi çatuna për ndihmë? Pas ngjarjes së rënd ku humbi jetën kamarieri dhe dy punonjës të tjerë mbetën të plagosur, komuna Hudenisht i ka kërkuar zyrtarisht Inuk mos lejimin e prishjes së lokaleve të palishme nga vetë pronarët. Komuna Hudenisht i ka kërkuar zyrtarisht Inuk që të mos lejojmë për të mos rrezikuar jetë njerëzish, prishjen e ndërtimeve pa lejë nga vetë pronarët, por do të bëj vetë prishjen e këtyre ndërtimeve me njerëz të specializuar për të mos u përsëritur më raste si ai para dy ditëve. Gjatë aksionit të këtyre ditëve, ai nuk ka vijuar shembjet me fadromat e vet për të gjitha objektet e konstatuara si të palishme, qoftë edhe vetëm një kat. Deri tani në aksin Lind po Gradec janë prishur 20 objekte, kryesisht restorante, bare dhe hotele. Pas pastrimit të buzës së liçenit Ohrit, aksioni pritet të shtrihet edhe brenda në qytet dhe më tej në Tushemisht.